Përshëndetje të ndëruar shikues, po takohemi sërish bashkë në edicionin më të ri të magazinës Në Fokus, i cili realizohet nga RTK1 dhe RTK2. Ovo je drugo izdanje emisije u Fokusu koja će se baviti temama iz različitih oblasti, a sve u okviru druge faze projekta između Radiotelevizije Kosova i Džajke. Sëmundja e koronavirusit 2019 e shkaktuar nga virusi SARS-CoV-2, qoj në nivel global, shfaqen e një pandemie me një ndryshim në ekonomi, ndërprerje në arsim dhe rregullat të ndryshme për izolim në shtëpi. Në këtë kontekst, pasigurie kishte nevojë për informacion të ri në lidhje me virusin, manifestimet klinike, transmitimin dhe parandalimin e sëmundjes. Nërsa sëmundja e re e koronavirus po përhape i nëmbar botën, përhapja shpejt i lajmeve të rreme, i njohur si fake news, shkaktoi pasiguri në popullat. Lajmet të rreme kanë pushtuar rrjetet sociale, duke u bërë pjesë e jetës për shumë njerëz. Kronika në vazhdim sjell detaje më shumë për këtë. COVID-19, virusi i cili dy vite më parë shpërtheu në tërë botën, bëri që edhe shkencëtarët të përballen me diçka të pazakont, gjë që ndikoi edhe në vonesën e shpikjes së vaksinës kundër koronavirusit. Që nga shfaqja e rasteve të para të personave të infektuar me koronavirus në Kosovë, ka pasur shtim të lajmeve të rreme dhe dezinformatave. Përmbajtje të tilla, si për zanafilën e përhapjes së virusit e deri te zbulimi i vaksinës, kanë qenë të përditshme në rrjetet sociale. Përveç se përmbajtja ka qenë e paverifikuar, shpesh herë lajme të tilla kanë ndikuar në përhapjen e panikut. Ndikimi i lajmeve të rreme ishte mjaft i madh në gjithë botën, përfshirë edhe Kosovën, e kjo ishte sfidë e madhe e medieve. Fillimisht, opinioni i gjerë mbeti gojhapur me skepticizmin e shumë mjekëve për të vaksinuar. Drejtoresha ekzekutive e CDF-s thot se mbetet e habitur se si edhe vetë mjekët janë ndikuar nga lajmet e rreme dhe është krijuar perceptimi se nuk i kanë besuar shkencës. Dhe personat të cilët janë, do me thonë, në institucione shëndesore, të cilët nuk kanë besu, nuk është numri madhi të në, por është befasuse, sepse ata të partë është dosht me qenë, ata të partë dosht me e promovu këtë qashtje të vaksinimit. Po, pra po them, na jemi qenje njërzore dhe kritën varet si i perceptojmë këto lajme, qofshin ato pozitive ose negative, ose qka kërkojmë në momentin kur e kërkojmë një lajme. E njëra nga gazetarët që e përcjell sektorin e shëndetësisë, thotë se gazetarët e Mirfillt i kanë meritat më të mëdha në bindjen e qytetarëve që të vaksinohen. Mendoj që mediat në Kosovë kanë luajtur një rol shumë të rëndësishëm në vendimin e qytetarëve për vaksinim, për shkak që një pjesë e madhe e mediave, përveç raportimit të zakonshëm, kanë zhvilluar debatën në televizion ose kanë botuar shumë artikuj në formë të shkruar për domosdoshmërinë e këtij procesi, por siç dihet edhe në Kosovë, sikurse edhe në vende tjera, efekti i fake news-it është i madh dhe unë mendoj që fake news për vaksinim ose thirrjet për të mos u vaksinuar nuk janë bërë nga gazetarët e Mirfillt. Nermin Mahmuti nga iniciativa e shoqërisë civile për ngritjen e vetëdijes dhe luftimin e pandemisë thekson rëndësinë e vendimit që përmes fushatave të ndryshme vetëdijësuese të ndikojnë në rritjen e besimit të qytetarëve për vaksinim. Edhe pse në misionin tonë nuk është shumë thelbi i kësaj në aspektin e përmendoj, ne kemi kampanja promovuese në kuadër projekteve, po kemi ndëgju, kemi ndi që kjo duhet me qenë faktikisht diçka parimore dhe duhet me qenë diçka shumë e rancishme, pra ndaj ju kemi bashkan gjitë kampanja, me kemi finansu edhe vetë, kemi kriju emisione të shkurta, dokumentar të shkurt, mesajet shkurta për mes medjave sociale. Në këto fushata vetëdijësuese janë bashkëngjitur shumë organizata vendore dhe ndërkombëtare, në mesin e të cilave edhe organizata e kombeve të bashkuara. Pikërisht për këtë arsye kemi pas partneritet jo vetëm me shoqërinë civile, por edhe me sektorin privat, posaçërisht me gastronomi përmes odës ekonomike, por gjithsesi edhe me qeverinë e Kosovës në mënyrë që me zbut spaku në një mas këto fake news që po ju thojmë, sepse e tha mirë, ajo që duhet me i besu shkenca. Dhe thot edhe vaksina është, e kemi thonë gjithë që nga fillimi, e ka thonë edhe Organizata Botërore Shëndetësisë, që është një prej mjeteve më efikase për me dalë prej pandemisë dhe me u kthy një farë realitetit, cilën e kemi pas para kësaj. Punë dhe aktivitet në rritjen e vetëdijes së qytetarëve për vaksinim është bërë direkt edhe nga kryetarët e komunave.
Asociacioni Komunat Kosovës ka qenë zëri unik i gjithë kryetarëve të komunave dhe gjithë kryetarët e komunave që nga fillimi, kur me daljen e vaksinës, kanë kërkuar nga qytetarët që të përzizhen thirrjes së nivelit qendror për vaksinim. Kryetarët kanë luajt një rol krucial, drejtorët komunale të shëndetësisë gjithashtu kanë përkrahur këtë proces dhe çdo komunë e ka shëndruar një qendër të mjekësisë familjare në një qendër anti-Covid, ku janë trajtuar gjithë pacientët me simptoma të Covid-19. Ministria e Shëndetësisë që nga fillimi ka krijuar një plan për informim, i cili duket se ka pasur efekt, pasi qytetarët në masë të madhe po informohen rreth koronavirusit nga kjo ministri dhe Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Procesi i vaksinimit në Kosovë ka filluar në maj të vitit të kaluar edhe që nga ajo kohë janë administruar rreth 2 milion vaksina. Upravo o temi plasiranja lažnih vesti razgovaramo sa gospodinom Džemaljom Ređom, predsjednikom Udruženja novinara Kosova i Budimirom Ničićem, novinarom Medija centra u Čaglavici. Dobrodošli. Mirëseardhët, nisim me ju, zotri Regja, si kryetari Asociacionit Gazetarëve të Kosovës. Sa kanë ndikuar lajmet të reme gjatë raportimit për pandemin dhe a ka mundësi ose apo bën Kosova hapa konkret për ta luftuar dukurinë e lajmeve të reme? Tani, natyrisht fillimi i rasteve të para dhe i shfaqjes së COVID-19 në mars të vitit 2020, besoj se kryepjesën më të madhe të botës edhe Kosovën e ka gjetur të papërgatitur në kuptim të mënyrës se si do të reagohet nga opinioni publik, pra ishte një virus i ri, një sëmundje e re e cila nuk kuptohej nga shumica e opinionit, në fakt nuk kuptohej as nga nuk kuptohej, por edhe për profesionistët shëndetësor ishte një sfidë për të shpjeguar se çfarë ndodhte. Dhe sikurse me secilën krizë tjetër, besoj unë, pra edhe me krizën e COVID-19, shumë kush e ka shfrytzuar për të përhapur lajme të rrehshme, për të përhapur panik në popullatën e gjerë, në opinionin publik dhe natyrisht arsyet siç kemi diskutuar gjatë për fake news janë kryesisht dy, pra njëra është për të arritur një efekt qoftë politik të ndikimit dhe tjetra është për të pasur përfitime materiale, e cilën besoj kjo e dyta, sikurse këtë temë edhe në betejë politike të zgjedhjeve qoftë në Kosovë, qoftë jashtë, por edhe tek pandemia COVID-19 është përdorur në masë të madhe. Prap, besoj që të diskutojmë më vonë, por mediat tradicionale, unë besoj që kanë luajtur rolin e tyre, ndonjëherë pikërisht për shkak të panjurive të shumta që lidhen me COVID-19, ndonjëherë edhe mediat tradicionale mbase kanë mund të bien pre e ndonjë dezinformat ose ndonjë informacioni, le të themi, të pak konfirmuar sa duhet, por në përgjithësi besoj që e kanë luajtur rolin e tyre të informimit duke u bazuar në burime të sigurta, duke u bazuar në faktet shkencore, duke u referuar vazhdimisht organizatës botërore të shëndetësisë dhe atyre që ata bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë i kanë dhënë si instruksione për mënyrën se si opinioni publik duhet të sillet përballë kësaj pandemie, por gjithsesi kjo është shfrytzuar nga individ, pra të cilët kanë përhapur lajme të rrehshme e që kanë të bëjnë pikërisht me mënyrën se si mund të luftohet COVID-19. Çfarë shembulli ka dhënë kjo, zotri Regja, kjo situatë? Po, kjo ka dhënë një shembull që duhet bërë akoma më shumë përpjekje për të luftuar lajmet e rrashme në baza ditore. Unë ka vetëm, me sa kam lexuar, vetëm Kina, le të themi, me ligje rregullon ose i lufton lajmet e rrashme, sepse aty pastaj ka dilema se mund të kufizohet liria e shprehjes, liria e mediave. Pra ka forma të vetë rregullimit. Unë jam tifoz i asaj që media duhet të vetë rregullohen edhe për të luftuar lajmet e rrashme, duhet gjetur mënyra të cilat nuk e cenojnë lirinë e shprehjes dhe lirinë e medias, por pra dezinformatat që janë përhapur për COVID-19 edhe njëherë e kanë vënë theksin në pa që duhet bërë shumë më shumë për të luftuar lajmet e rrehshme. Kod nas je problem lažnih vesti bez zakonskog pokrića. Dakle, postoji potreba da se ovo pitanje reguliše, ako ne posebnim zakonom, onda pod zakonskim aktima, kako od strane Nezavisne komisije za medije, tako i od strane Saveta za štampu. Kako je i da li je moguće ovo odraditi? Pa naravno da je moguće i nije baš u potpunosti bez zakonskog pokrića, jer širenje panike
objavljivanje lažnih vesti, posebno u ovakvim situacijama gdje neko ugrožava javno zdravlje građana, je na neki način krivično delo. Tako da postoje elementi zapravo krivičnog dela gdje bi institucije, odnosno i tužilaštvo, moglo da reaguje. Imali smo i primere gdje su se dešavali, ne znam, imali smo, čini mi se, i hapšenje. U Gnjilanu je bilo nešto gdje je čovjek objavljivao da posjeduje, odnosno da je napravio lek protiv korone i tako dalje. Mislim da je on procesuiran. Naravno, postoje regulatorna tela na Kosovu. Pomenuli ste Nezavisnu komisiju za medije i Savet za štampu, čiji je posao da se bore na neki način i protiv lažnih vesti, odnosno da nadgledaju rad medija, da li se poštuje kodeks, da li se poštuju standardi novinarstva. Nezavisna komisija za medije, kao što znamo, ima tu određena ovlašćenja od, ne znam, opomene do sankcionisanja, izricanja novčanih, do oduzimanja dozvole i frekvencije za rad. Međutim, mislim da bi ta kaznena politika trebalo da bude na neki način čvršća i da ne sme da postoji bilo kakva tolerancija prema lažnim vestima, odnosno prema onima koji objavljuju lažne vesti, posebno u ovoj situaciji gdje se ugrožava zdravlje ljudi. S druge strane, Savet za štampu, kao što znamo, nema neka prevelika ovlašćenja, odnosno oni mogu da izreknu opomenu. To naravno može da posluži kao neki dokaz na sudu ako dođe do suđenja, ta odluka Saveta za štampu. I tu se na neki način priča njihova završava. Ono što bi možda moglo, kada me pitate šta bi trebalo poboljšati u tom smislu, kao što znamo, na Kosovu brojni mediji opstaju kroz nekakvo projektno finansiranje, kroz oglašavanje. Mislim da bi trebalo na neki način uvesti neko pravilo da donatori, bilo da su domaći, bilo da je javni novac u pitanju, bilo da su međunarodne organizacije i fondacije koje finansiraju medije, da kao uslov, odnosno jedan od kriterijuma za konkurisanje za određene projekte, navedu i to da je nekome potrebna potvrda ili iz Nezavisne komisije za medije ili Saveta za štampu, da li je on prekršio kodeks, da li je bio kažnjavan u nekom periodu, i da se takvim medijima jednostavno ne daju sredstva, odnosno ne budu podržavani u tom finansijskom smislu. Također bi možda i Nezavisna komisija za medije i Savez za štampu trebalo da preporuku neku daju i oglašivačima koji se oglašavaju na pojedinim medijima, odnosno da se napravi neka, hajde da kažem, takozvana crna lista medija koji krše kodeks, koji šire lažne vesti, i da to bude na neki način i javno, i da tome imaju pristup i oglašivači, kako bi se na neki način i odvratili da se oglašavaju, odnosno podržavaju na neki način medije koji šire lažne vesti. Pajtovani zotri e gjamekta? Natërishë pajtovani pjesën që duhet të ketë monitorim, që duhet që sigur KPMA shë dhe këshilli medjave të shkruara që të ndërmarin hapa në momentin që mund të vërtetohet pra që ka pasur përfshirje ose plasim të lajmeve të rrejshme në cilat është dëmtuar shëndeti publik. Natyrisht, ne dim dallimin ndërmjet KPM-s dhe Këshillit të Mediave të Shkruara. KPM-ja është institucion i kuvendit Kosovës që, siç e tha edhe zoti Nisiç, pra ka kompetencat edhe për të dënuar edhe për të marrë licencën në rast të shkeljeve të rënda, ndërkohë që Këshilli i Mediave të Shkruara është një OJC në të cilën portalet, po është pra në fund të ditës është OJC, është organ vetë rregullativ, në cilin portalet
ose mediat shkruan të kaluar në gazetat, vullnetarisht bëhen pjesë e tij, e bordit dhe bashkë I shqyrtojnë ankesat që palët mund të kenë. Ajo që nuk pajtohem është që të ketë një listë të zezë të medjave në cilën pra do të tregoshin se cilat media sepse nuk mund t'i klasifikosh. Jo, absolutisht është shumë e vështirë dhe nuk ndodh askund pra se të ketë një listë të zezë. I përmendet më herët atë çështjen kryesore që është në fakt gjatë raportimit për pandeminë që media tradicionale kanë arritur që ta ruajnë të themi nivelin e raportimit dhe nuk kanë rënë prej lajmeve të rrëme, por a mendoni që sepse portalet më shumë çështë vërteta e kanë bërë një gjë të tillë, a mendoni që Këshilli I Mediave të Shkruara të Kosovës duhet të punojë më shumë në mënyrë që ta ketë të themi një kontroll sa I përket asaj që mund të publikojnë portalet ose të zgjejnë ndonjë formë me cilën do të mund ta mbante në kontroll, ta ndëshkonte eventualisht dikën. Tani edhe një herë Këshilli I Mediave të Shkruara pra është thjesht një organ vetë rregullativ shumë I rëndësishëm në cilin portalet vullnetarisht marrin pjesë edhe kur merren vendime, shumë shpesh portalet nuk I marrin parasysh vendimet e Këshillit të Mediave të Shkruara. Janë obligative. Nuk janë obligative, ku vetë janë pjesë. Pra, siç e tham, nëse ka një vendim caktuar të Këshillit të Mediave të Shkruara, mund të merret për bazë në gjykatë nëse ka një padi për shpifje nga një portal I caktuar, por tani kontroll nuk mund të ketë kontroll s'ka të internetit në botë, mund të ketë as në Kosovë, pra interneti nuk mund të kontrollohet, janë jo vetëm portalet, por siç tham janë edhe faqe në Facebook, në Twitter, në Instagram, të cilat nuk janë media, por shiten si media, sepse kanë të shkruar një presë në faqen e tyre, njerëzit I marrin për media që nuk janë të tilla dhe ato më shumë ti përhapin dezinformata dhe lajme të rreshme në përpjekje për të pasur përfitim financiar dhe këtu nuk ka asgjë çfarë bën Këshilli I Mediave të Shkruara sepse ato as nuk janë anëtare, as nuk dihet kush janë. Tani në rastin më të keq kur vërtet ka një rrezikim të themi të shëndetit publik, të sigurisë është policia. Është policia e Kosovës ta zënë që mund të shkojë deri tek IP-ja se prej nga është dalë, por përgjithësia pasaj është individuale se shumica e këtyre faqeve në fakt nuk janë media, siç po themi, janë udhëheqen nga individ caktuar. Znamo da najveći problem ostaju vesti koje se objavljuju na društvenim mrežama. Da li možemo reći da su kredibilni mediji uspeli da pobede rat sa društvenim mrežama? Kako je vaše mišljenje? Pa, koliko god da je ta medijska pismenost na niskom, odnosno nije na nekom visokom nivou, ipak mislim da ljudi više veruju tradicionalnim medijima nego društvenim mrežama. Kosovo ima mladu populaciju I veliki broj ljudi zapravo I koristi internet, ove telefone, preko 80% možda, ali mi danas imamo I ove tradicionalne medije koje imaju online izdanja, tako da tu ljudi također mogu da se informišu. Naravno da I društvene mreže I razni portali, imamo nekoliko stotina portala ovde na Kosovu koji ne podležu nikakvom nadzoru da kažem I regulatornih tela I da postoji neka zakonska osnova, uglavnom su to razni portali gde često nemamo ni impresum, ni ko stoji iza toga, ni ko je urednik, ni ko su novinari I tako dalje I koji objavljuju sve I svašta. Kolega je I pomenuo da mora da postoji borba, da I policija može da bude uključena u to. Mora da postoji strategija, posebno u ovoj situaciji gde je Ministarstvo zdravlja, Nacionalni institut za javno zdravlje u saradnji sa policijom moraju da naprave tim koji će I da prati sve te vesti I na društvenim mrežama, da policija I putem, kao što kolega reče, IP adresa, ali I kontaktirajući Facebook, Instagram, te društvene mreže, da se ti profili blokiraju I tako dalje. Ali u svakom slučaju mislim da onaj ko hoće da, naravno da postoji potreba da se podigne ta svest građana, da se podigne ta medijska pismenost, kako da ljudi prepoznaju lažne vesti, ali ipak mislim da građani više veruju tim tradicionalnim medijima, da umeju
koliko toliko da prepoznaju ovaj šta je lažna vest, a šta je nešto što je ovaj iz kredibilnog izvora. Također i to je neuporedivo, jer na društvenim mrežama svako danas može da napiše šta hoće. Mi novinari imamo ovaj neke standarde u našem poslu, gdje moramo da objavljujemo činjenice, proverene informacije. Gjem pashtu ka pasur kritika se edhe mediat kredibile, mediat tradicionale, si gjithë të quajmë, e kanë tepruar pak sa janë bingarkuar me raportimin për pandemin, dhe kjo me thuhet që kanë ndikuar në një farë mënyre që të krijohet edhe panik më shumë sa që ka qenë nevojshme tek popullata. Cili është opinioni juaj? A mendoni që është ngarkuar media në Kosovë me raportime për pandemin, duke i kushtuar hapësirë të mëdha? E qartë, besoj që kjo ka qenë rasti në muajt e parë. Tashmë kemi 2 vjet të plota pra prej shfaqjes rasteve të para. Në mars bëhen 2 vjet pra për më pak se një muaj bëhen 2 vjet të paraqitjes së rasteve të para me COVID-19 në Kosovë, dhe kanë qenë muajt e parë, kanë qenë tema vetëm e diskutimit. Pra gjithë edicionet qendrore të lajmeve kanë nisur me shifra, me vdekje, me numër të infektuarve. Ajo çfarë është përhapur panik në fakt është nëse në fillim, pra për shkak të panjurisë totale për sëmundjen, kur janë izoluar lagje, pra njerëzit kanë marrë vesh që në një lagje të caktuar të Prishtinës ka një person të vetëm të infektuar me COVID-19 dhe të tjerët janë larguar ose kanë... Ky është paniku që është përhapur në fillim për derisa pra sëmundja paraqitej nuk ishte vaksina. Mbi të gjitha pra nuk ishte vaksina dhe njerëzit ishin në panik për atë se si mund të ndikoj sëmundja. Dhe konsiderohet normale që informimi të jetë më ishte? Po, absolutisht. Dhe pasaj unë besoj që me kalimin e kohës, që të mos kur kanë dalë vaksinat, mediat kanë luajtur një rol shumë të madh sa i përket mobilizimit të njerëzve që të vaksinohen, vendisimit të njerëzve që vaksina është e vetmja rrugë për të dhënë fund kësaj pandemie, dhe tash mund të shohim pasaj edhe për shkak të zhvillimeve të shumta politike që në fakt pandemia dhe raportimi për COVID-19 nuk është më lajmi kryesor në edicionet qendrore të lajmeve, as nuk është në ballinat e portaleve. Pra tashmë është informacion i rëndomt. Është një prej informacioneve të rëndomta që ta zëm në edicionet qendrore të lajmeve, shkon në minutën 15 ose 20, donjëherë edhe nuk përmendet fare, sidomos në fillim të vitit aktual dhe në fund të vitit, kur i kishte shumë pak raste, por prap, unë besoj në fakt që edhe duke ftuar shumicën e kohës infektolog, njerëz kredibil të cilët kanë folur për COVID-19, mediat kanë luajtur një rol të rëndësishëm, sidomos sa i përket bindjes së themit të skeptikëve, të qytetarëve skeptik për të vaksinuar. Pra e kanë ndihmuar edhe vullnetarisht Ministrinë e Shëndetësisë në fushatën për vaksinimin. Tani, ta zëm televizioni publik ka obligim që ti transmetoj spotet e Ministrisë së Shëndetësisë, por këtë e kanë bërë edhe televizionet private vullnetarisht, sepse besoj që kjo është një betejë përbashkët e të gjithëve, edhe mediat kanë luajtur rol shumë të rëndësishëm. Ministarstvo zdravlja od početka pandemije izradilo plan informisanja, pozivajući građane da se informišu putem sajta Ministarstva zdravlja, ali i Nacionalnog instituta za javno zdravlje. Da li je to dovoljno uticalo na pravilno informisanje građana Kosova o pandemiji koronavirusa? Ne znam šta je pravilno informisanje građana. Mi, srpski mediji, su posebno imali problem, posebno na početku pandemije, jer i Ministarstvo zdravlja Kosova i Nacionalni institut za javno zdravlje nisu spremno, da kažem, dočekali ovu pandemiju. Mi smo se na početku suočavali sa ogromnim problemima da dobijemo informacije, najosnovnije informacije i od institucija u Prištini, odnosno Ministarstva zdravlja, a da ne govorimo o zdravstvenim institucijama u srpskim sredinama koje funkcionišu u sistemu Republike Srbije. Tu smo konstantno nailazili na taj zid ćutanja, gde niste mogli da dobijete nikakvu informaciju od zvaničnika za ove 2 godine koliko traje pandemija. 3 ili 4 konferencije za novinare su održali predstavnici i kriznog štaba lokalnog i zdravstvenih institucija tamo, i oni su na neki način zapravo i bili i izvor lažnih vesti, što je nezamislivo, jer su s jedne strane, mislim, srpske sredine su toliko male, tu se sve zna. Mi novinari svakodnevno smo u tom periodu dobijali od lekara, od medicinskih sestara tamo informacije, pisma, pozive, gde su se žalili da nemaju ništa, recimo, niti od opreme
tad na početku maske, rukavice, lekovi, testovi itd. A s druge strane vi imate predstavnika institucije koji kaže da ima svega i svačega. Veoma je opasno da u takvoj situaciji se umanjuje ozbiljnost situacije, jer se onda ljudi na neki način opuste i kažu pa šta, iako se razbolim, tu ima svega, postoje svi uslovi i na kraju, a zapravo kakvi crni uslovi, znamo koliko je ljudi izgubilo život i mi smo tad na početku imali preko 50-60 ljudi koji se prijave tamo da se testiraju, a dnevno je bilo po petoro-šestoro ljudi svega testirano jer nisu postojali testovi, nisu postojali osnovni uslovi za rad. Ali ajde da se vratim na ovo pitanje oko informisanja Ministarstva zdravlja. Ja ne znam šta tu, mi svakodnevno možemo na sajtu i Ministarstva zdravlja, odnosno Nacionalnog instituta za javno zdravlje, da vidimo broj testiranih, broj umrlih, broj novo zaraženih, ali mislim da to svakako nije dovoljno. Posebno u srpskim medijima nedostaju sagovornici, ne postoje lekari, stručnjaci, ljudi koji bi ljudima govorili i o tom post, kako se to stručno zove, ne znam, tom sindromu nakon preležane korone, kako da se ljudi ponašaju, da ne govorimo o merama koje su uvedene zbog koronavirusa. Mi tu imamo razne nedoumice, počev od mera koje se odnose za ulazak na Kosovo. Tu ni građani nisu informisani šta i kako, a čak ni policajci recimo na tim prelazima. Ja sam imao situaciju pre dve nedelje, ono kad je bilo uvedeno da su potrebne tri doze vakcine da uđete na Kosovo. Sa policajcem sam morao pola sata da se raspravljam, da mu vadim odluku vlade, da mu čitam tu, da ja kao državljanin Kosova, tamo jasno piše da su mi potrebne dve vakcine, a ne tri. Takođe, znam ljude, moji prijatelji, koji su hteli da uđu na Kosovo i da kroz tranzit prođu, tamo jasno piše da možete da prođete kroz tranzit iako nemate ni jednu vakcinu, da je potrebno za tri sata da napustite Kosovo. Nisu ih pustili. Znači, čovjek je hteo da uđe na Merdare, da izađe na Preševo. Kažu, ne može. Onda ja zovem direkciju policije, kažu, može. Ovaj policajac na prelazu kaže, ne može. Nek me zove taj direktor policije ili komandir ili ne znam ja. Tako da postoje tu mnogo nejasnoća u svemu tome i naravno da nije dovoljno to da mi svakodnevno samo čitamo koliko je obolelo, koliko je vakcinisano, koliko je testirano i koliko je umrlo i šta je znam. Kjo që sa po e tha, zotin je që është problem i shumë institucioneve, natyrisht në këto rrethana, në këtë situatë, ndodhen edhe keq kuptimet e tila, por një pyetje të fundit e kam për të dy, me që është një temë mjaft e gjerë dhe do të flisnim shumë gjatë për të, por më shumë nuk kemi hapësirë dhe do të dëshiroja të merja mendimin e të dyve sa i përket përhapjes së lajmeve të rreme ose dezinformatave. Disa vende të Evropës prej vitesh e kanë të integruar edukimin medial në shkolla. A mendoni që do të ishte e duhur që edhe Kosova ta kishte një gjë të tillë, ta aplikonte një gjë të tillë në mënyrë që në të ardhmen të mos ballafaqohemi me këtë dukuri? Kjo është absolutisht diçka që ne si Asociacioni Gazetarë të Kosovës avokojmë vazhdimisht në ato që quhet edukim i hershëm medial. Pra, ne jemi të interesuar në diskutimet tona në fakt që edukimi medial të ketë qysh në shkollën e mesme, nëse jo në shkollën fillore, sepse mund të jetë shumë lehtë për shkak të përhapjes të madhe të lajmeve të rrejshme për fusha të ndryshme dhe dëmeve që lajmë të rrejshme mund t'i sjellin, do të ishte mirë që qyshtash, Qeveria e Kosovës, Ministria e Arsimit, organet përgjegjëse të nisin të
bën një kurikulum i cili pra do të bënte që së paku në vitet e fundit të shkollës së mesme nxënësit të jenë në gjendje të mësojnë edukimin medial në mënyrë që të jenë të përgatitur, le të themi, që të identifikojnë vetë lajmet të rrëshme, që të mos bien për lajmet të rrëshme, që të dinë se si identifikohet një lajm i rrëshëm, mënyra se si përhapet, dëmet që lajmet e rrëshme mund të sjellin, dhe besoj që sidomos për dëmet do të ishte tepër e rëndësishme. Absolutisht, por mbi të gjitha pra edukimi ka të bëjë me identifikimin e lajmeve të rrëshme, pra çka duhet besuar dhe çka nuk duhet besuar. Në diskutimet e gjata që si asociacion bëjmë bashkë me gazetarët, sidomos flasim me gazetarët e rinj, të cilët ose janë ende në universitet ose sapo e kanë përfunduar dhe punojnë në media të ndryshme, pra marrim ekspertë të jashtëm dhe të brendshëm për mënyrën se si duhet të identifikohen. Sepse gazetarët, puna e parë e tyre është që të mos shpërndajnë vetë lajmet të rrëshme, sepse mund të ndodhë, dhe e dyta është që të identifikojnë kur dikush tjetër, sidomos pra ka dhe zyrtar publik të cilët shpesh janë ata burim i lajmeve të rrëshme, pra detyra e gazetarëve është dyfish, që pastaj është që të identifikojnë lajmin e rrëshëm të vrapur nga një zyrtar publik ose kushdo të qoftë tjetër dhe ata demantoj atë, pra të tregojnë se faktet nuk janë të tilla. Dhe natyrisht janë disa mënyra se si të identifikojnë lajmin e rrëshme, ka të bëjë nëse një portal, pra siç u përmend më herët, duhet parë impresionin nëse dihet ku e ka adresën, kush punon atë, nëse autor shkrimi në momentin e parë se një shkrim nuk ka autor, siç ndodh në shumicën e portaleve të Kosovës, është një hap i parë për dyshim për vërtetësinë e lajmit, pra nëse nuk ka një emër dhe një mbiemër të autorit ku mund të drejtohesh nëse lajmi duhet të parë orën e botimit, nëse ka një burim, dy burime brenda, nëse ka emra të cekur të një lajmi të caktuar, pra në disa forma se si të identifikohet lajmi i rrëshëm dhe besoj që shumë shpejt duhet të merrej parasysh që të kishte një lëndë të veçantë në shkollën e mesme, në cilën nxënësit që në këtë kohë do të nisnin të mësonin në përgjithësi edukimin medial me fokus të veçantë lajmet e rrëshme. Gospodine Ničiću, kakvo bi vaše mišljenje bilo? Dakle, povodom uvođenja medijskog obrazovanja u školama, dakle, da li bi to doprinjelo rešenju ovog problema plasiranja lažnih vesti? Pa dobro, to je proces, naravno, to ne može preko noći. Naravno da je to neophodno u mnogim evropskim i zapadnim zemljama. Postoji to kao predmet u školama. To je neophodno da krene od škole, da ta medijska pismenost, to podizanje svesti o tome i kako da ljudi prepoznaju lažne vesti, kako da se informišu, takođe i stvaranje kritičkog mišljenja je veoma važno i to bi trebalo kroz to formalno obrazovanje da se na neki način sprovodi. S druge strane, političarima očigledno to možda i ne odgovara, jer onda ne bi mogli baš toliko i da manipulišu građanima, odnosno ljudima, a oni su, da kažem, eksperti ponekad za to, posebno u svojim kampanjama političkim, i zato možda to i ne nailazi na tu neku podršku, ali dok se to formalno ne desi, naravno da svakodnevno mora da postoji te neformalne nekakve akcije, bilo kroz kurseve, treninge, predavanja, pre svega kod mladih ljudi, kod srednjoškolaca, i da se na taj način medijski obrazuju. Malo pre sam počeo da govorim o odnosu Ministarstva zdravlja i Nacionalnog instituta za javno zdravlje prema medijima i o tome da li je, kao što ste pitali, dovoljno to da na sajtu postoje te informacije. Nisam napomenuo ono što je važno i što sam rekao da ministarstvo nije spremno dočekalo ovu pandemiju, posebno kad su i srpski mediji u pitanju. Mi smo se suočavali duži vremenski period, posebno na početku, sa time da jednostavno nismo dobijali informacije na srpskom jeziku. Dobijali smo neke obaveštenja, saopštenja, čak i neke konferencije za novinare su bile u ministarstvu gde nije bilo prevoda na srpski jezik, što je znatno otežavalo
nama novinarima i medijima posao da pravovremeno informišemo našu publiku. I eto, kad pomenu smo i to formalno obrazovanje i tu edukaciju, svakako mislim da bi u školama, pored tog predmeta medijske pismenosti ili kako god da se zove, trebalo uvesti i učenje jezika jedni drugih, odnosno da se u srpskim školama uči albanski i u albanskim školama srpski jezik, jer to nam je očigledno neophodno. Ta jezička barijera je veliki problem ovde na Kosovo. Ako hoćemo da živimo tu zajedno, moramo to da počnemo. I nažalost, to je trebalo da krene mnogo ranije. Evo, 20 godina je prošlo, mi se nismo pomakli od toga. Një ide e mirë kjo nga zotri Niqit, që ju falenderojmë shumë, zotri Regja, falenderit zotri Niqit që ishit në këtë edicion të rritë magazines. Në fokus të ndëruar shikus, këto ishin të gjitha materialet e përgaditura për edicion në rritë magazines në fokus. Do të rishihemi me prap, falenderit shumë. U nadi da ste se lepo proveli sa nama, hvala na pažnji i doviđenja.